Përshëndetje të nderuar ndjekës, ja ku po takohemi sonte sërish së bashku me mua Tirona Lilin për të ndarë me ju historinë e radhës. Këtë herë do të ndaloj tek historia e zonjës Valdete. Valdetja me origjinë është nga Shqipëria, por me vite të tëra, do me thënë emigrante në Itali. Si është jeta e saj? Ajo ka shkruar historinë time dhe unë nuk dëshiroja që ta ndaj duke e lexuar atë, por e lexova krejtësisht, e kuptova se çfarë histori e ka patur dhe në mënyrën më qytetareske, në mënyrën më të thjeshtë të mundur, dëshiroja ta sjell pranë jush për të kuptuar këtë histori dhe pse qëllimin përse unë dua ta ndaj këtë histori. Zonja Valdete është një grua e cila është martuar me dashuri. Burrin e ka njohur në moshën 18 vjeç dhe ka nisur një dashuri si të gjithë të rinjt, duke e vënë në fokus njëri tjetrin. Marrëdhënia e tyre ka qenë e shkëlqyeshme, një marrëdhënie që në asnjë mënyrë nuk të jepte besimin se do t'i sillte këto probleme në të cilat zonja Valdete u has në vitet e jetës. Ajo për një periudhë kohore 1 vit e gjysmë nga fejesa u martua. U martua dhe kujton me shumë nostalgji çfarë dasëm të bukur dhe çfarë dasëm të madhe kanë bërë. Momentet se si kanë vajtur për të zgjedhur fustanin, momentet se si i kanë bërë gati ftesat e dasmës, do me thënë çfarë ushqimi të përdorin për dasëm, momente që në fytyrat e tyre ka mbizotruar vetëm buzëqeshja, vetëm dashuria. Vjera e saj në këtë rast ka qenë pak natyrë vendimarrëse vetëm në vendimet e saj, tip këmbëngulëse le ta quaj. Ka qenë natyrë këmbëngulëse që vetëm fjala e saj të jetë ligj, edhe të respektohet dhe të nderohet në atë familje. Fillimisht Valdetja me patjetër që e ka respektuar këtë vendimin, e ka vlerësuar këtë vendimin, edhe është munduar që të respektoj natyrën e vjerës së saj, pasi që me të do jetonte me vite, ishte më pothuajse një familje në mënyrën më të mirë të mundshme. Dhe kështu po kalonin ditët, po kalonin muajt dhe normalisht familja ishte kërkuese në një fëmijë. Pas 5 muaj martesë, zonja Valdete ka mbetur shtatzën dhe nga shtatzania e saj 9 mujore, që do me thënë ka qenë një shtatzani le të themi luftarake, sepse është përballur me shumë strese, është përballur me shumë dhimbje fjalësh, të tipit që duhet patjetër të lindë një çun, në qoftë se nuk është një çun, ne nuk e pranojmë, ne nuk e mbështesim, dhe kështu që Zoti i Madh ka dashur që këtë fëmijë ta jep një djalë. Dhe ky djali është pagëzuar me emrin Aldo. Aldoja ka filluar që të rritet, por marrëdhënia e Valdetes me vjerën e saj edhe me bashkëshortin në këtë rast ka filluar që të jetë shumë e luhatshme, sepse bashkëshorti i saj ka qenë pro mendimeve të nënës, që Valbona nuk duheshte të merr shumë djalin tek prindërit e saj, duheshte gjithmonë t'i flet gjëra të mira për gjyshen në shtëpi. Djali duheshte më shumë ta dashuroj gjyshen në shtëpi dhe jo gjyshen tjetër. Dhe gjithmonë duke ftohur bebin dhe djalin nga familja e Valbonës. Valbona kur ikte te nëna e saj, djali nuk shkonte, preferonte që të rinte me gjyshen, sepse gjyshja tjetër e quante nënën e Valbonës një kulçeder, një grua të pamoralshme, një grua të pa edukuar, dhe në qoftë se fëmia do të shkonte tek ato, do të merrte një kulturë rruge, gjë që kjo familje nuk e toleronte, sepse ishte një familje le të themi aristokrate. Dhe Valbona kështu duroi 5 vite. 5 vite, domethënë duroi që të lufton me vjerën e saj për të gjetur një rrugë të përbashkët. Por, nga të gjitha këto vuajtje që Valbona ka kaluar aty, strese, mërzitje, trishtim, pikëllim, thyerje shpirtërore, thyerje zemre, ka vendosur që këtë dashurinë e saj
pasi që nuk e ka patur edhe mbështetjen e bashkëshortit, ta mbyllën në atë që ka kaluar dhe të merr çunin, të largohet, shkon të shef jetën e saj, të bëj jetën e saj, sepse ka lënë anash jetën e saj. Dhe në momentin që Valbona ka bërë këtë gjën, familja nuk ka qenë dakord që Valbona të merr djalin. Dhe në momentin që pas të gjitha zënkave që kanë patur në gjykat është dhënë divorci, në momentin që vjera e merrte fëmijën, sepse ishte një vjerë autoritative, kishte pushtet, do të thënë kishte punuar punë të rëndësishme në jetën e saj, kishte aq forcë sa që të mos t'ja jepte më djalin Valbonës dhe nuk ja dha djalin Valbonës për 1 vjet. Valbona me shumë luftë, me shumë sakrificë, në përgjigje, ajo nuk arriti dot të kthej djalin e saj. Halli më i madh sot i kësaj nëne është që dëshiron të merr një mendim nga të gjithë ne. Të shkon të merr djalin me zor dhe të sakrifikon për të birin i cili sot jeton në Itali bashkë me gjyshen e saj, do të thënë jeton tek babai dhe nuk dëshiron në asnjë mënyrë ta sheh nënën e tij, sepse kjo familje po flet fjalët më të pista dhe më të ulta për nënën e tij, apo thjesht ta lë këtë gjën, por zemra i thot mos ta lë, sepse ajo djalin e do pafund. Sipas gjykatës italiane, edhe pse është dhënë vendimi, familja ku është babai kanë kushte më të mira dhe puna që ka babai ka kushte më të mira, por gjyshja në anën tjetër thot që djali është i imi dhe mua më ka nën, nuk e ka atë, sepse unë e kam rritur që në 0 muajsh, le të themi. Ndërsa kushtet që ka zonja Valdete janë pak më të rënda, janë pak më të pakapshme, sepse ajo tani po bën 3 muaj që ka marrë banesën e saj me qira, do të thënë nuk i plotson kushtet për ta marrë djalin, por ajo kërkon që të paktën vjera të lejon ta takon. Tani vjera ka këtë intuitën që gënjen policin gjithmonë, që unë iki edhe ja jap djalin, ajo e gjuan djalin, e kanë mësuar edhe djalin që të flet keq kundër nënës së tij dhe në shtetet europiane, në qoftë se fëmia deklaron vetë që vërtet nëna është e dhunshme me mua dhe nuk më do fare, unë shtetet e jashtme me njëherë ndalojnë këtë pjesën që nuk ka takim. Por unë kam biseduar me Valdeten, e cila po qante me dënes, edhe thonte që kur një gjë të keq nuk i kam bërë atij djalit, gjithmonë jam munduar që të mbaj një raport të afërt me këtë familjen, edhe tani ajo ka nevojë për ndihmën e të gjithë ne se çfarë veprimi duhet të bën ajo. Do thënë duhet që ta lej këtë gjën në çështje të fatit dhe një ditë se mos të bindet vjera e saj e cila është shumë e ashpër në këtë raport, apo të lufton deri në fund për të zgjedhur drejtësinë e të birit. Ju lutem, jepeni mendimin tuaj në koment.